Të dashur binjak është rradha juaj. Eklipsi honor me datën 31 i pari dhe eklipsi diellor në datën 15/2 pra 15 shkurt do t'ju paralajmërojnë se nuk keni aftësi të nevojshme për të realizuar qëllimet tuaja. Është në interesin tonë që t'i lëmë gjërat të zhvillohen dhe të rritin vetë, të paktën kështu ka thënë astrologu italian Paolo Fox për portalin Publial. Eklipsi Hënës është shtëpinë 11 ka një anë të mirë që ju do të gjeni një mbështetje dhe një ndihmë në mënyrë që të luftoni për disa vizione. Disa prej dëshirave që keni është e mundur që të realizohen së shpejti. Eklipsi i diellit i datës 15/2 ka për të vendosur në kontakt të gjitha çështjet që kanë të bëjnë me ligjin ose jashtë shtetit dhe mund të jenë çështje që lidhen me miqtë tuaj. Arma juaj më e fortë është filozofia dhe e keni atë si një ndër njohuritë që zotroni për ligjet e shtetit. Kështu që mos tregoni aftësinë e respektit përmes ngjarjeve të ndryshme dhe mund të dalë që mund t'ju ndihmojë. Vendosja planetare e shkurtit tregon se jeni të fokusuar në të ardhmen, ndërsa në të njëjtën kohë kërkoni të mbyllni plagët të të shkuarës. Në fillim të këtij muaji, lëvizshmëria planetare në shenjën e ujorit është hyrë të organizosh udhëtime me partnerin për të hartuar rrugën tuaj të përbashkët, ndërsa i përkisni beqarve, të paktën për ju që e ndjeni veten single, rrisni aftësitë tuaja sociale dhe sillni takime të veçanta në rrugën tuaj. Nga ana tjetër, kalimi i Afroditës dhe Merkurit në shenjën e Peshqeve në datën 11 dhe 18/2, pra 18 shkurt respektivisht, që motivon të përqendroheni në pjesën profesionale duke lënë pas zore çështjet e tepërta emocionale. Por Saturni në shenjën e Brisjapit dhe në këndet që ai formon së tepërmi tregojnë se interesi emocional mbi zotron, kryesisht në formën e një plotësimi të ciklit emocional i cili ka për t'ju lejuar të ecni përpara.